Mirë, kur themi gati fillojmë, mund të fillojmë? Perfekt. Shumë faleminderit gjithëve që jeni këtu sot. Jam shumë i lumtur që Rita Ora është këtu me ne. Edhe është hera e tretë në fakt, e treta e vërteta, siç themi ne në shqip. Edhe jam gjithashtu jashtëzakonisht i lumtur që edhe Vera Besniku janë me ne sot. Po bënim pak shaka me Ritën edhe me Alesterin. Vërtet Rita është princesha, mbretëresha jonë e popit, krenaria jonë, po ajo që kam kuptuar që gjithë familja është pjesë e aktivizmit, nëse mund ta quaj aktivizëm, jo vetëm aktivizëm muzikor, po aktivizëm social. Jo vetëm mes ne shqiptarëve, po kudo. Vera ka qenë disa herë me ne, edhe në javët e aktivizmit për drejtat e grave, në shumë çështje të shëndetit mendor, pak edhe infermierja ime personale kur isha me Covid, më jepte recetat si të kaloj atë fazën e parë. Edhe për Besnikun, kush ka jetuar në Londër di që Besniku në fakt me restorantin edhe barin e tij ka de facto një ambasadë shqiptare prej 30 vitesh, ku ndonjëherë organizimet tona të komunitetit, shkollave shqipe, shumë për atyre iniciative që ne sot i marrim të mirëqëna, mbaj mend që janë gatuar aty si ide dhe si peticione ndaj qeverisë britanike për të pasur shkollat shtune diel për klasat shqipe, dhe më vjen mirë që nga hera fundit kur ishim bashk, tashmë është bërë një normë edhe qeveria britanike, nga qeveritë më të emancipuara për të zhvilluar arsimin e komuniteteve, sidomos komunitetit shqiptar. Kështu që sot jam posaçërisht krenar për shoqen time Ritën. Ne jemi rritur bashkë praktikisht, është hera e tretë dhe unë sa kisha filluar punë atëherë në bashki, po më vjen mirë që Shqipëria është një dashuri konstante e Ritës, edhe pavarësisht se një pjesë të madhe të angazhimit të muajve vitit fundit ka qenë në Zeland, në Australi, bashkë me partnerin e saj. Fakti që jemi në gjysmën në anën tjetër të botës nuk ka zbehur as dashurinë dhe afeksionin, edhe ndihem posaçërisht krenar që këtë vit që Tirana është kryeqyteti evropian i rinisë, ku kemi dashur të fokusojmë energjitë, aktivitetet, koncertet, eventet e ndryshme rreth rinisë, dhe fakti që jemi jo vetëm kryeqyteti evropian i rinisë, por dhe kryeqyteti më i ri në Europë për koincidencë është një kontekst fantastik. Kështu që sot jam shumë mirënjohës që Rita është këtu. Kemi pasur 3 ditë intensive. Nuk kemi bërë vetëm byrek, edhe pse zbuluam që ishte një talent i fshehur, kështu që një ditë do të kemi një byrektore të Ritës në Tiranë, po përtej humorit, në fakt dje ishim në një qendër sociale, një qendër që sponsorizohet nga Bashkia e Tiranës dhe UNICEF, kryesisht me fëmijët e rrugës, kryesisht me fëmijë që vinë ose nga komunitete migratore dhe që kalojnë në Tiranë, disa herë mund të keni qelluar të shkonin nëpër semafor, edhe ne kujdesemi posaçërisht në këtë qendër që Rita si ambasadore UNICEF-it e ka mbështetur gjithmonë, kryesisht jo vetëm për ushqim, për stomakun, por edhe për ushqim shpirtëror, po edhe për të mësuar shkrim e këndim, kështu që dje kaluam një pjesë ditës aty, e filluam tek liceu. Liceu është ndoshta fidanishtja jonë e artit dhe kulturës, aty ku ne kemi pasur disa nga yjet shqiptar, jo vetëm të operës dhe të baletit, po të pikturës dhe të skulpturës, dhe e gjithë kjo javë, pra këto 3 ditë ka qenë kryesisht një refren inkurajues për çunat dhe për gocat tanë, për djemt dhe për vajzat, si mund të arrijen gjërat me merit, si mund të arrijen gjërat me talent dhe me shumë punë edhe djers edhe përpjekje. Unë e di që dhe ambasadori do të flasi pak, nuk jetojmë në një bubble, pra nuk jetojmë në një akuarium ku s'kemi lidhje me botën. Sigurisht kemi parë edhe disa nga situatat shqetësuese dhe të atyre që kalojnë në kanalin dhe marrin rreziqe të pa imagjinueshme për 2022-shin, në kushtet ku Shqipëria nuk është në luftë dhe nuk ka konflikt, por unë besoj që më mirë t'i flasim këto tema, të flasim dhe për suksesin, dhe për punën, dhe për famën, edhe për arritjet në jetë, edhe ndoshta kjo mënyrë komunikimi është mënyra më e ndershme për të adresuar edhe disa prej këtyre problemeve. Kështu që kjo ishte vetëm një hapje, sepse di që të gjithë jeni duke pritur për Ritën, edhe për fjalën e saj, edhe për disa pyetje që ju mund të keni, por para se t'i jap fjalën motrës tonë, dua që Alester, që është miku, vllai im, shok, përveç është ambasadori i Britanisë së Madhe, një njerëz që e ka marrë ndonjëherë ngatroj, nuk e di është te skuadra ime apo skuadra e vet. Jo vetëm se ka të dy flamujt gjithmonë, po sepse ndonjëherë nuk ndahemi, edhe e kemi qëllimin të përbashkët. Kjo është një javë fantastike, ne festojmë 100 vjet marrëdhënieve me Britaninë e Madhe dhe është java e kulturës së Shqipërisë.
edhe Britanisë së Madhe, një aleat ynë i vjetër nga lufta e dytë botërore, nga gjithë historia jonë shumë sfiduese dhe e vështirë, një vend që i ka pritur shqiptarët, një vend ku shqiptarët si Rita kanë mbritur sukses, ndaj dhe do doja shumë që edhe Alester thoshte një fjalë, edhe pastaj do t'i japim fjalën Ritës. Kështu Alester, të falenderoj shumë për kontributin. Unë nuk di të luaj cricket, por bashkë me Ritën di të bëjmë byrek. Kështu që ju me cricket, ne me byrek, edhe besoj që do kemi një javë fantastike. Po fjala për ty. Faleminderit zoti kryetar. Unë jam shumë i lumtur dhe sigurisht Rita që ju jeni me ne sot në Tiranë, veçanërisht në javën kulturore britanik. Dhe personalisht është kënaqësi ime sepse ju më jepni energjinë pozitiv. Shumë nga përmes këngëve tuaja. Dhe për mua është shumë e rëndësishme për të rinjt gjithashtu. Ju jeni një frumëzim për të rinjt. Sigurisht në këtë botë ne kemi shumë sfidat, po edhe shumë oportunitet. Dhe për ne, për arsyeja që ju jeni këtu me ne dhe me të gjithë shqiptarët sot, mund të jep një frumëzim për atë dhe është një moment shumë i veçantë në vit ku ne festojmë 100 vjetorin e marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Britanisë. Se mirë se erdhët. Faleminderit. Alester, shumë faleminderit. Alester në fakt nuk është vetëm ai fans, ka ardhur edhe mamaja e vet nga Britania e Madhe që është fans e Ritës, vetëm për koncertin sot, dhe me qira fjalë koncerti do të jetë i gjithë një line-up vetëm me vajza, me çikat tona, me gocat tona. Ka qenë një zgjedhje e Ritës, për cilën Rita do flasi, edhe për kontekstin e situatës që ka ndodhur. Jo vetëm historia e fundit dramatike në Prishtinë, po histori që tipikisht kthehen në trevat tona. Dhe ne duhet të japim një mesazh. Edhe Rita ka zgjedhur që të ketë vetëm një line-up çikash, vajzash, edhe për të dhënë këtë mesazh, edhe jam i sigurt që edhe unë edhe Vera do vazhdojmë në këtë përpjekje të përbashkët këtej dhe andej kufirit, të njëjtit komb për të emancipuar djemt, çunat, burrat, që disa gjëra të tilla nuk tolerohen më. Jo vetëm që ligji duhet të jetë i ashpër, por ne që në vegjëli do duhet të punojmë. Edhe këtë mesazh që Rita do japi sot në koncert do duhet që ta vazhdojmë në punën tonë të përditshme, pavarësisht nëse dikush punon në media, në shëndetin mendor, apo në burrat në kontekstin e shoqërive dhe të organizimeve që kemi. Rita dje mori titullin e Naim Frashërit, një titull i jashtëzakonshëm, i vlerësim nga presidenti i Republikës, po unë besoj që titulli i vërtet është dashuria edhe energjia fantastike që vjen nga djemt dhe vajzat e Tiranës, cilët shpresoj të më t'i shohim të gjithë sot në darkë. Po tani do doja që Rita thoshte dy fjalë dhe kush ka një pyetje ose një koment ose një kuriozitet, do ishte ideale me njëherë mbas fjalës së Ritës. Nuk e di a kemi byrek sot për të gjithë, po. Mirdita, përshëndetje. Faleminderit, ambassador, edhe me for everything. Më falni se my Shqip is not as good, and I feel more comfortable to talk in English, if that's okay. Can we do that? Yes. Okay. I just want to first say that it's a privilege to be here again, to perform, and to show incredible support of the incredible work these gentlemen have been doing. And oh, sorry, yes. Është një privilegj për mua që të jem këtu dhe të kem mundësi që të jem këtu prezente dhe të flas në emër. And I want to congratulate the youth capital being Tehran. So, well, thank you very much. That's a really big deal. Thank you very much. Dua të falenderoj kryebashkiakun, me që kjo është një vit ku ne festojmë këto marrëdhënie. Yeah. And I'd like to also just really highlight the importance of being here and celebrating not only the youth, but the freedom of us all coming together as a community
to enjoy some music tonight in the square. Dua të theksoj edhe një herë se sa e rëndësishme është që të vim së bashku, jo vetëm për të festuar rinin, por edhe për të festuar dhe për të gëzuar mbi muzikën që do të dëgjojmë sot në qendër. Faleminderit shumë, Iron is the fal. Okay, and so I would love to also say that to do something like this and to have the opportunity to speak for the youth is something I don't take for granted. Dua të theksoj që të flasim për rinin nuk është diçka që e marrim si të mirëqen. And I feel that as an ambassador, it's my job to highlight things that I find could really help inspire the future and our future. Dhe dua të theksoj që unë si ambasadore nuk I marr të mirëqenia, por dua të theksoj rëndësinë që ato kanë dhe për të ardhmen tonë kryesisht. I find it's so inspiring to see the amount of talent in my field that has come out in these past 10 years. I think it's so important to keep showing that dreams do come true, even from our beautiful country. Dua të theksoj të gjithë talentet që kanë dalë në këto vitet e fundit në fushën time, por jo vetëm, dhe të them që ëndrat bëhen realitet. And tonight is a celebration, but I want to take this opportunity to really speak about how important, sorry, I get upset because I know what happened and the really traumatic experience that happened a couple weeks ago. And I think it's really important to acknowledge how we raise our children and to really give the kids a chance to learn how to respect women and to really treat us equally and to have the right to feel comfortable walking down the streets. And I honestly really hope that parents and I think just the future of our country could really help the women. And just not that, and the men, you know, just to really come together and learn about mutual equal rights and respect. Thank you. Ju kërkoj ndjesë sepse mund të jem pak emocionale në këtë mesazh që po jap, duke qenë se vetëm pak kohë më përpara ajo çfarë ndodhi në Kosovë, një ngjarje shumë e rëndë, na bëri të kujtojmë edhe një herë se sa e rëndësishme është që të kemi një fokus në këto çështje të rëndësishme sociale dhe se sa e rëndësishme është edhe për prindrit dhe komunitetin që të punojnë me këta të rinj, të punojnë me fëmijët në mënyrë të tillë që këto ngjarje të mos përsëriten, por edhe të kemi mundësi në një farë mënyre që të përmirësohet situata. I just want to give my love and respect to the family and wishing you all the best of luck. So apart from that, sorry, I really had to say that message. I want us to also acknowledge the incredible work, the British and the 100-year relationships that we've done with this country, and having the incredible mayor here to really keep the faith and keep us believing and just fighting for something that I feel is so much more bigger than us. And I really hope you can all come and join me to celebrate the beautiful country and to have a good time. And I wanted this concert to be free and for the people to really highlight how amazing we are. So thank you very much. Edhe një herë doja të theksoja këtë mesazh për familjen, por gjithashtu dua të ftoj të gjithë që të bëhen pjesë e këtij koncerti sot në Shesh dhe gjithashtu të falenderoj edhe Britaninë e Madhe në mënyrë të veçantë për këtë marrëdhënie dhe për këtë mundësi mbi 100 vitet e bashkëpunimit që ata kanë dhe për ndihmësin që kanë dhënë ndër këto vite. Thank you for having me today. I guess the floor is open. Faleminderit që më mirëpritët këtu sot dhe është e hapur për pyetje. Dori Sallaku nga televizioni Top Channel. Shumë kanë qenë ata të cilët e kanë pritur me entuziazëm koncertin që do të mbani mbrëmjen e sotme, por janë të shumë ata që kanë entuziazëm për të ditur për projektet tuaja të ardhshme. Kemi dëgjuar që ndër projektet që keni së fundmi është dhe ai në fushën e kinematografisë. A mund na jepni disa detaje se për çfarë bëhet fjalë apo se kur mund t'ju shohim në këtë projekt? Faleminderit.
can you maybe just help me? I can do it. Yes. So I'm very excited about the concert. It's fantastic, and Cool. and you have a huge reputation in the musical. But now more and more people are talking about Rita in films. Is there something you can disclose or something you're working on? And Yeah. what's this about? Faleminderit. Po, shumë i du filmat. I love doing films. I would love to express my creativity through film, and I've always looked at myself like a 360 artist. I want to make sure that people believe, you can do more than one thing. And I love music. I will always love that. But I think the next chapter for me is definitely film. Mund ta përkthej, po. Patjetër më pëlqejnë shumë filmat dhe të them të drejtën dua ta shoh veten si një artiste gjithëpërfshirëse, 360 gradë artiste, jo vetëm në një fushë të caktuar. Muzika do qëndrojë gjithmonë një nga pasionet e mia, por do doja ta shikoja veten më shumë edhe nëpër filma. Thank you. Hello. First, thank you for having us. My question is, as a big fan of your work and your music since forever, let's say, I'd like to know, like everybody else, when we'll have the new album of yours. Yes. I've been working on my new album. Do you want to translate the question? Maybe, or it's okay. Okay. I'm working on my new album now, and I'm looking to release something at the top of the year next year. And if we may know, what musical direction are we going this time? Oh, yeah. Well, I've always thought of myself as a storyteller. So I've been writing a lot more, and I've been very open, and I wanted to make this a really raw musical record. So it definitely has a lot more heart and I guess storytelling. Maybe get a few bottles of whatever it is that you drink when you listen to this album, or don't. Tea also works. Unë kam parë veten gjithmonë si një tregimtare, kështu që do kisha shumë dëshirë që ky të shikohet si një mesazh i tillë që vjen nga zemra, dhe është pikërisht kjo mënyrë me të cilën unë kam shkruar këtë herë. Dhe besoj se mund ta shijoni në mënyra të ndryshme, përfshirë këtu edhe me çaj, nëse dëshironi. Anisa Krapa nga televizioni Klan. Rita, përshëndetje dhe mirë se erdhe në Shqipëri. Ne jemi të lumtur që kemi artiste të cilat e kanë bërë të njohur Shqipërinë dhe Kosovën në arenën ndërkombëtare. Megjithatë pyetja ime është, a do të shohim bashkë ju Bebe Rexhën, Ava Max, Dua Lipa në një projekt muzikor? A do të ishit iniciatore për këtë projekt? I understood that one. So when I started, in 2011, 2012, I definitely felt like I had a lot more pressure to really get our country on the map, because I felt like I was sort of the only one at the time. And I'm very relieved that now I have more than in my field, because I know there's sports and there's so many other fields, but in my music field, that we have such amazing talent, like everyone you mentioned. And it'll be my dream for one day for everybody to really come together in the right time and do something that is so impactful. But as you know, everyone has such busy schedules, so I think it's all about the right moment. But you can count me in, so that's it. Thank you. Në 2011-2012, normalisht kur fillova karrierën time, e pash shumë të nevojshme dhe si një barr në një farë mënyre dëshirën për ta bërë Shqipërinë të njohur në hartë globale. Por tani jam e lumtur dhe le të themi me fat që shikoj ka shumë artistë, përfshirë të këtu dhe në fushën e muzikës, por dhe në fusha të tjera të cilët e kanë ngritur, e kanë lartësuar artin shqiptar. Kështu që për shkak të angazhimeve të shumta që shumë nga këto artistë kanë edhe skedulin e tyre shumë të ngarkuar, mbase nuk është gjithmonë e mundur, por me shumë dëshirë shpresoj që kjo gjë të realizohet. Po. Yes. Çka thon kjo? Report televizion, Spari ju përgëzoi për nismën lidhur me mbajtjen e një koncerti me zëra femëror për të dhënë një mesazh sensibilizues. Ajo që doja të dija lidhur me këtë është për kë shkon ky mesazh? Shkon për popullin, dhunuesin, viktimat, apo politikën për të vendosur një ekuilibër, sepse fatkeqësisht vajzat vogla në parqe shqiptare, po them në të gjithë shqiptarisë, ka shumë.
Dhe së dyti, urime për titullin Naim Frashërit, dje u dekorua, doja të dija çfarë nënkupton ky titull për ju dhe çfarë përfaqëson vetë figura Naim Frashërit për ju. Faleminderit. Faleminderit. So to answer your second question, the title is a huge honor. Understanding the history, I can't believe that my name is alongside such a historical name. And that was a huge surprise for me. So I'd like to really say thank you for that incredible acknowledgement. Për t'ju përgjigjur pyetjes së dytë fillimisht, dua të them që ky është një nder shumë i madh që më bëhet, në mënyrë të tillë që emri im të jetë përkrah një emri kaq të madh historik dhe kjo patjetër që më bën shumë krenare. And for your first question, I think it was really important for us to have a women lineup because I think it shows strength and it shows unity, but I think also it shows that it's incredibly powerful to have a woman showing that she's in control of her career on the TV screen for the young kids that can watch at home or even come to the show. And I think, yes, it is a bigger message. It's bigger than the concert, you know. I think that there's a lot of work to do to respect the history of our country and the traditions of our country, but really try and find a way to bring it into the now. So I think the fact that we have a woman lineup is something that is truly, in my opinion, badass. Atë po mendoje. Po të paturit një kohort grash, femrash, vajzash është shumë e rëndësishme për mua dhe patjetër që isha shumë krenare që të kishim mundësi të bënim një gjë të tillë vetëm me prezencë të vajzave dhe grave. Për mua mesazhi është përtej patjetër thjesht të paturit një koncert, është më i thellë se aq. Prezanton në një farë mënyre shoqërinë tonë, prezanton traditat tona dhe për mua të paturit edhe një herë dua të theksoj një kohort të tillë është me vërtet një gjë nona. Ja. Nona mund të ishte përktimi i dur. I was wondering how you were going to say. Mirë, kemi një pyetje të fundit? Po. Lontina Nika ABC News. Do të ndalohesh tek fëmijëria, meqense mesazhet janë pikërisht për këtë. Fëmijëria është një hije që na ndjek nga pas. Sa ka ndikuar, qoftë edhe në frymëzimin tuaj, për ta sjellur në muzikë dhe sa fuqi ka muzika për të dhënë mesazhe për mos të harruar veten. Faleminderit. I was a very lucky child. You know, I had incredible parents to really guide me and teach me traditions and the history and the important acknowledgement of really being proud of where you're from. Unë kam pasur me thënë të drejtën një fëmijëri shumë të lumtur dhe jam shumë krenare për prindrit e mi dhe për faktin se si ata më kanë rritur dhe më kanë lejuar që të njohin vlerat edhe traditat shqiptare. And moving to the UK, which is I was very grateful because I was able to really help my dreams come true, and I understand how lucky I was to move to the UK. But again, it was hard to fit in sometimes, you know, as a child, and being a, you know, refugee and coming into the country. I did feel a bit out of place. Jam me vërtet shumë mirënjohëse prindërve të mi që më dhanë mundësinë duke u larguar nga vendi i tyre për në Britani
dhe të më jepni këtë mundësi të re për të sfiduar, por edhe për të punuar aty. Patjetër që ka pasur vështirësitë e veta, duke qenë se shpeshherë mund ta kem ndier veten edhe si e huaj në atë ambient për shkak të gjuhës, për shkak të traditave dhe kulturës së ndryshme, por kjo gjë nuk më ka ndaluar. But you know, that's what's beautiful about the UK. There are so many different ethnicities. I felt very lucky to be amongst other children. You know, they were also going through the same things. And I was raised to be kind and be respectful and also do what I loved. So I just sang since I was 6 years old, and I was very lucky. Now I get to do that as a job. But it's all reflected in my music, every single part of the journey, every friend I made. And every message now, I think, as I'm getting older, I'm really finding it important to speak for the voices that are not heard. Pozitivja e Britanisë së Bashkuar është fakti që aty ka shumë fëmijë, njerëz nga vende të ndryshme, kështu që dhe kjo ka ndihmuar, por fakti që mua më është lejuar që në një moshë të re të këndoj, të bëj atë çfarë dua dhe tani unë atë gjë e bëj edhe si profesion, kjo ka qenë një gjë jashtëzakonisht shumë pozitive dhe që më ka ndihmuar gjatë gjithë karrierës time. So buy my albums and then you'll hear more about it. I'm kidding. Vini albumet e mia dhe do mund të dëgjoni më shumë në lidhje me këtë gjë. Okej, kemi pyetje fundit? The last one and Do të kushtoj kjo se kemi and the spiciest one. Oh, if yeah. I'm allowed. As you mentioned, you cooked burek Yes. yesterday, and you did it very well. Thank you. They said. Si they said, ish me video, e ke me provë. We didn't taste. Se provuam. Se ke provuar. So my question is, was burek in your wedding menu? That's good. That's good. I can't tell you that right now, unfortunately. But I'm very, there was very a happy. I'm very happy. Thank you. That's all I'm going to say about that. Thank you. You will. Mirë, shumë faleminderit gjithëve. You want to say a last thing? Please come to the show. Please come and enjoy the show. Anyone at home watching, hi there, have fun with us, and please be safe out there and look after each other. Thank you so much, and I hope you like the concert. Faleminderit shumë. Thank you. Grupi jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë gjithëve. Shumë faleminderit Vera dhe Besnik. Shumë faleminderit Alester dhe super faleminderit Rita. You're such an inspiration. Thank you. Shumë mirë. Thank you. Do të bëni një fotografi të shpejt, po? E di. I know. Okay, yeah.